I niveli armë që gjindet si në bandë, s'ka ashtu si që kemi parë. Realisht është një armatimi i komësërisë tjetë. Kemi të bëjmë me minat të prodhimi të Jugoslavë, të ishë sistemi të Jugoslavë, dhe më dhënë djetë prodhimi Jugoslavë dhe Kinezë, që ne kemi pasë dhe të luftës Kosovë. Andaj, kam betë edhe një pjesë armatimit akoma në atë pjesë dhe në teritorin e jugut Kosovës. Sa të më drejtë, ma shumë ka armatim një jugë të sërbit që sa në veri. Dhe më dhënë me një farforme, nuk është rëziki malë se mërket të këti elementi, përshak se Kosova e mbi këqyrë normalë dhe me aleatit e vetë të NATO-së që gjinë në Kosovë, kështu që komuniteti sërbë me një farforme është vendisu dhe nuk ka asë një fuqi, asë një mështetje që të mbërë ndonjë veprim të caktuar për ta destabilizuar Kosovën.